Faleminderit. Nisi punën në sesionin e ri parlamentar, sfida të reja plot ju presin, të gjitha partitë politike, siç e thash edhe pak më herët, duket se i kanë ndezur motorët e tyre për të përballur me këtë vit që do të jetë i ngarkuar për gjithë ju, i vrullshëm, sepse bëhet fjalë për një vit elektoral, jemi 8 muaj përpara zgjedhjeve të përgjithshme parlamentare. Partia Socialiste i ka zhvilluar ato takimet e veta që me takimin në rezidencën në Dajt, mandej me mbledhjet e grupit parlamentar, pritet asambleja kombëtare e tyre. Nga ana tjetër, Partia Demokratike zotit Berisha është gati për protesta, siç ka deklaruar, është gati për rikonfigurime edhe në nivel drejtuesish qarqesh, po edhe ju sot në një dalje publike që bët, zoti Basha pra me ju në krah dhe jo vetëm, deklarua se do të jeni pjesë e këtyre zgjedhjeve. Pa diskutim. Si? Në që mënyrë? Atëherë, nga dje filloi sesioni i ri parlamentar dhe i fundit për këtë legislatur, kështu që në këtë legislatur, me thënë të drejtën, në 4 vite, ola të jemi të sinqert, besoj që nuk ka patur në një risi të madhe, dhe risia më e madhe që qytetarët janë përballur është ajo që pan një bashkëpunim të hapur dhe një mundësi që u dha Edi Ramës për të marrë mandatin e katërt nga bashkëpunimi që ishte mes rithemelimit, foltores, tashmë PD-s me vul dhe majorancës. Do me thënë, kjo ishte ajo që pan në shqiptarët, të cilët donin një ndryshim, të cilët pa diskutim ishin neveritur, do të thoja, nga keq qeverisja, nga keq menaxhimi i fondeve, nga keq menaxhimi i taksave të shqiptarëve, nuk pan asgjë të re. Dhe kjo nuk është risi, dhe nuk është asnjë, dhe kjo që thatë juve, Ola, faktikisht nuk është asgjë që bën më sens e para dhe bën në një përshtypje të madhe të shqiptarët, protestat. Janë bërë protesta dhe ku çuan? Çuan në bashkëpunim për bashkimin e votave për amnistinë penale, çuan në bashkimin e votave për kodin zgjedhor, i cili vulosi mandatin e katërt të Ramës në Tryezë. Domethënë duke i hequr të drejtën shqiptarëve që të zgjedhin kandidatin, deputetin, përfaqësuesin e tyre në parlament, përsëri janë dyshja e cila ka bashkëpunuar nën rrogozë dhe ashtu doli hapur, e cila vendos se kush do të jetë në parlament në 2025-ën e vijim. Ne ju keni fjalën për listat që do të hartohen nga kryetaret e partive. Pa diskutim. Kishim mundësi që të zhbënim atë vendim të 2008-s, i cili në një farë mënyrë apo në një tjetër e dëmtoi të ardhmen e vendit, duke i imponuar individ, të cilët ata me të drejtë apo pa të drejtë nuk donin të përfaqësohesh shpesh herë. Dhe mundësia më e madhe që ky kod të zhbëhej, kjo reform të rishihej, të ribëhej, ishte në momentin që kishte mundësi për të diskutuar në komision, kishte mundësi për të diskutuar në Tryeza, nuk u morë parasysh asgjë, as ajo që u propozua nga Partia Demokratike e Lulzim Bashës, as një gjë, thjesht ata donin një pakt me njëri tjetrin për të siguruar karriket e tyre në parlament, gjë që nuk sjell asgjë dhe shqiptarët. Qa do përfitoj nesër një Jola, jeni profesioniste, si kurse unë, deri pare se të janë politika, apo se unë nesër, qëfar do përfitoj një shqiptar, një taksa pagues, nëse do të riciklohen po të një datë figura që kanë qënë këtu e 34 vite. Nëse do të imponohen të një datë figura që kanë qënë këtu e 34 vite, që në fund fare, nuk kanë sjellë në një gjëtë re për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Kështu që mundësia më e mirë që shqiptarët të votonin ata me cilët donin të përfaqësohen, tek e fundit edhe njerëz cilët në fund fare nuk kanë asnjë të kaluar politike, nuk kanë asnjë të kaluar, njerëz nga shoqëria civile, njerëz cilët kontribuojnë, kanë kontributet e tyre profesionale, kanë kontributet e tyre në politik, njerëz të cilët nuk kanë asnjë kusur mbi kurrizë, kusur e korrupsionit dhe kusur e tjera. Këtë duan të votojnë shqiptarët në 2025-ën. Shqiptarët nuk duan të votojnë, më janë velur nga të njëjtat figura. Sikur se ndodhë në gjithë botën. Edhe zoti Basha është e njëjta figurë. Shiko, nuk aty në kurje, sigurisht kurje jashtë e shikon me atë syrin që e kam parë dhe unë kur kam qenë jashtë. Por për fatin tim të mirë, pata mundësi që t'i shikoj gjërat shumë nga brenda. Dhe ndoshta kam kuptuar shumë, Ola, për gjërat këtyre 8 viteve, shumë. Unë vi nga një familje shumë e djathtë dhe pa diskutim mbyllnim sytë në një herë dhe nuk kuptonim shumë gjëra kur votonim, por tani ka ardhur momenti që të shikojmë për kë votojmë dhe shumë e rëndësishme të kuptosh për kë votonë. Pyetet për zotin Basha. Zoti Basha kryeson, e ka kryesuar grupimin, partin, ka qënë kryet partis, sigurisht për njëmi e një arsye, sikur se unë e kam theksuar, sikur se kolekte mi e kam theksuar, shpesher është detyruar që të marrë vendime dualiste, sepse si të shpo e shikojmë, një parti që konceptohet parti personale,
nuk të lejon kush të marrësh vendime vetë. Dhe e pranon apo se pranon Zoti Basha, ne kemi qenë pranishëm që plot herë nuk ka qenë ai që i ka marrë vendimet, por ka qenë plot herë ka qenë vendimet që kanë qenë dualiste. Në ndoshta nuk mund të them për konsumimi, është dhe konsumim për shkak të korrupsionit. Dhe ky është konsumimi. Nëse Zoti Basha, unë apo dikush tjetër ka konsum korrupsioni, sigurisht kushdo që të jetë nuk mundet më. Por po flas për konsum korrupsioni. Kjo është e patolerueshme. Tani kur ti në 2013 merr 1 milion shuplaka dhe nuk votohesh, dhe po ato të njëjtat figura të vinë sot dhe thonë që ne do fitojmë. Si do fitosh? Të përçar, të coptuar, si do fitosh në 2025? Dhe ka 1001 pikë pyetje, cilat nuk çojnë në destinacionin që do të donin shqiptarët. Zonja Pampurin, ne nuk kemi patur mundësi të diskutojmë në studio bashk pas vulës së famshme, edhe pas zhvillimeve që rrodhën pas atij vendimi, po. Po ju a bëj pyetjen kështu drejt për drejt? Se ne jemi mësuar të flasim drejt për drejt. Pa diskutim, dhe s'kemi arsye për të mos folur drejt për drejt. Përse ju vendosët, ndryshe nga kolegët tuaj, të qëndronit ende në krahët e Zotit Basha? Ola, besoj që kemi aq shumë, aq njohje, por për ty dhe për gjithë miqtë e mi e din shumë mirë që unë i qëndroj vendimeve të mia. Unë ka marrë një vendim në fillim fare në 9 shtator 2021-shit për të qëndruar jo te Zoti Basha, por për të qëndruar në këtë grup që kishte, sigurisht ishte i bazuar në disa parime, në disa... Një nga këto ishte edhe mbështetja ndaj aleatëve tanë strategjik. Unë jam e re, sikur se dhe ti, sikur se dhe çdo i rinë Partinë Demokratike. Nuk mund të perceptoj që të mbështes individ të cilët dalin nga mëngjesi deri në darkë dhe anatemojnë spakun. Nuk mund ta mendoj të mbështes individ të cilët dalin nga mëngjesi deri në darkë të anatemojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ambasadorët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Këtë nuk e bëj dot, sepse përveç karrierës time politike kam edhe një karrierë tjetër përpara meje, që është karriera ime profesionale, akademike. Dhe unë nuk mundem të mbahem mend si një person i cili luftoi aleatin ton strategjik. Nuk mund të mbahem mend si një person i cili nuk donte që Shqipëria të heste përpara. Shqipëria pa diskutim do votat e shqiptarëve, po do dhe mbështetjen e aleatëve tan strategjik. Jemi një shtet shumë i vogël për të pretenduar për të qenë kaq i fortë dhe për të bërë përpara vetëm pa mbështetjen e askujt. Po u tha se u braktisët nga ndërkombëtarët në fakt. Jo. Kohët e fundit. Nuk, shiko. Është e vërtet kjo? Absolutisht jo. Kujt i thoni braktisje? Braktisja është ajo në cilën lideri kryesuesi i grupimit nuk takon askënd. Dhe më duket se po ndodh një fenomen, Ola, ata që mënyra se si anatemohet është mënyra se si dikush mendon dhe vepron vetë. Sepse mënyra se si anatemohen kundërshtarët apo ata cilët nuk i do, është mënyra se si gjithkush mendon dhe vepron vetë. Kjo është dhe në psikologji. Do të kuptosh se cili është individi që ke përballë dhe si të anatemon. Shikoj mënyrën se si të kundërshton apo se si të lufton. Mënyra se si ai të lufton është maniera apo mënyra se si ai përdor në jetën e tij të përditshme. Ti ke kuptuar shumë rreth tij. Jo, nuk u braktis askush për nga ndërkombëtarët. Ne kemi takime të vazhdueshme me përfaqësues të ndërkombëtarëve. Ne nuk jemi të izoluar. Ne nuk kemi Zoti Basha, nuk them ne, unë personalisht, se mund të thonë dhe ata që dhe ata individualisht mund të takojnë. Po Zoti Basha ka takime të vazhdueshme me përfaqësues të ndërkombëtar, me përfaqësues të ambasadave. Dhe kjo nuk është izolim. Nëse kjo do të quhej izolim, atëherë çfarë do të quhej ajo që lideri i grupimit tjetër nuk e takon askush, ajo është azhjesim pastaj. Kështu që këto mënyrat për të luftuar njëri tjetrin, në këtë mënyrë është bërë shumë e pavesueshme dhe i ka lodhur shqiptarët. Unë kam vendosur të qëndroj këtu sepse nuk kam vënë pragmatizmin në mes, apo nuk kam vënë si udhërrëfyes timin pragmatizmin. Unë kam vënë parime dhe i qëndroj parimeve të mia deri në fund, se tek e fundit nuk ka qenë karrigje dhe nuk është karrigje ajo që do të mbënte të lëpi aty u kam pështyrë. Është pra shprehje shumë e rëndomt, por shprehje shqiptare. Reale. Është reale. Dhe këtë s'do ta kisha bërë kurr, sepse kjo është e lidhur drejt për drejt me karakterin dhe me të gjitha me dinjitetin e individit. Dhe nëse e bën diçka të tillë, ke shkelur me të dyja këmbët mbi dinjitetin, mbi karakterin tënd. Dhe çfarë vlere ka më ajo karrige? Këtë ka bërë
për ju edhe zoti Çollaku, zonja Açka, këtë kanë bërë? Jo, absolutisht, unë s'përmenda, shiko, zonja Açka, zoti Çollaku kanë bërë zgjedhjet e tyre. Dhe nuk unë kam mbajtur kam qëndrimin tim, unë respektoj qëndrimin e gjithkujt, Ola. Por nuk respektoj që t'jemi koshent tani, nuk respektoj qëndrimin e atyre të cilët bën luftën dhe ishin të parët në betejë kundër ose për të ndjekur vendimin e 9 shtatorit 2021-shit, ishin ata të cilët shiteshin nga mëngjesi deri në darkësi mbështetësit më të mëdhenj të Shteteve të Bashkuara të Amerikës.